Juristët thonë që para kusht që një shoqëri t'i hedh hapa drejt progresit është konsolidimi i një rendi ligjor. Një sistem i dobët i drejtësisë afekton gjithë sektorët e tjerë të shoqërisë. Nga një prizëm i tillë, ata konstatojnë se arsimi, siguria dhe sektorët e tjerë dhe kushtimisht edhe zhvillimi i shoqërisë kanë lidhje të drejtë për drejtë me sistemin e drejtësisë. Për këtë kam knasin të kemi në studio avokatin Azdrem Bytyqi, me cilin do të diskutojmë për shumë këto çështje, ndër të tjera edhe për rolin e individit me shtetin, raportin e tij me shtetin, me sistemin e drejtësisë, si funksionon ky rend, ky sistemi i drejtësisë brenda rendit demokratik, dhe nëse kemi arritur si shoqëri ta jetësojmë një rend të qëndrueshëm të drejtësisë. Zoti Bytyqi, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjetë, në faleminderit për ftesën. Gjatë tranzicionit, si avokat, si pjestari, si të thuash i këti sistemi, qka me ndonë, a kemi arritur të konsolidojmë një infrastrukturë të ligjore? Unë mendoj që nëse bëjmë një analizë retrospektive dhe krasimore me të kaluarën tonë, pa dyshim që Kosova ka vendosur hapat pozitiv në konsolidimin e një sistemi drejtësisë. Mirë po, përgjigja ime nuk nënkupton që kemi të bëjmë një sistem të drejtësisë të qëndrueshëm dhe të konsoliduar, mirë po, kemi të bëjmë një proces të vazhdueshëm të përpjekjeve për përmirësimin e standardeve të veprimit të institucioneve drejtësisë. Në qoftë se para shumë vitesh, 10 viteve, 15 viteve, ka pasur një kaos, ka pasur një mungesë e hierarkisë, ka pasur një diskrecion shumë gjanë negativ të gjyqtarëve, prokurorëve, policëve, për shkak të mungesës së mbikëqyrjes institucionale, brenda institucionale dhe jashtë institucionale, publike ose mediatike, ajo është keq përdorur dhe ka pasur një lloj raporti të tepruar dhe korruptiv, shumë të zgjeruar në ndërmjet individve, ndërmjet subjekteve biznesore, ndërmjet organizata politike dhe ndërmjet tyre institucioneve. Mirë po, me investimin shumë të madhë, edhe të shoqënisë sonë, edhe të fuqive politike ndërkombëtare, qoftë në kuptimin e aftësimit profesional, qoftë në kuptimin e aftësimit të standardeve të veprimit të drejtësisë, qoftë edhe në investimin ekonomik për mirëmbajtjen dhe stabilitetin e këtyre institucioneve, sot pa dyshim që kemi një progres, dhe ky progres pa dyshim që nuk mund të matet me shtetet cilat kanë një demokraci të konsoliduar dhe kanë një traditë shumë gjatë historike të shteteve ligjore, pra kemi shtete evropiane, cilat kanë sisteme drejtësisë vendosura që 300-400 vjetë me gjykata 400 vjeqare, 500 vjeqare, dhe më thonë me universitete 400 vjeqare, 500 vjeqare. Pra, nuk mund të marrin parametrë matës ata, mirë po në qofë si marrëm parametra krasimur shtetet në rajon, atëherë unë mendoj që Kosova ka bërë një progres të theksuar, pra i ka kaluar në garën e reformave të rëndësishme esenciali ka kaluar shumicën e shteteve të Evropës juglindore. A e kupton qytetari unë rendin edhe ligjin? Po, pa dyshim që po, besoj që qytetari e kupton që rendi është tërësia këture ligjeve cilat duhet jenë në shtromi dhe cilat duhet jenë harmoni me njona tjetërën që të funksionoj mirë edhe shteti edhe shoqëria, po një kosërë do t'jenë harmoni edhe me nevojat e aso shoqënia dhe ati shteti, dhe ligji natyresh është materializim i vullnetit politik të përfaqësuesve politik të popullit në parlament, të cilet nxjerrin, miratojnë, hartojnë ato ligje cilat i konsiderojnë si të nevojshme, të domosdoshme për shoqërinë dhe për proceset cilat kalon kjo shoqëni. Është çështje tjetër, pyetja ndoshta është a e njeh, padyshim që e njojnë, ose edhe nëse nuk e njojnë, ekziston një parim në të drejtën cilën mos njoja ligjet atë nuk e arsyetan, pavarësisht që edhe ne si jurist nuk i njojmë gjitha ligjet dhe nuk kemi ndoshta edhe mundësi për të lexuar gjitha ligjet, mirë po padyshim çështjet e rëndësishme ose fundamentale të secilit ligj, padyshim që i njohim.
po dhe në përgjësi edhe njerëzit i njohin, për arsye se ajo çka është e mirë dhe e keqe, sidomos në raportet e përgjithshme, e ka edhe një farë baze morale të njohjes, kurse e rëndësishme është se sa i respektojmë. Kjo ndoshta është fundamenti që a jemi si shoqëni e konstruktuar edhe në kuptimin psikologjik, edhe në kuptimin sociologjik, po dhe kulturor, që të kemi një raport të respektimit te i mase të rendit juridik të këti vendi. Pra, t'i bindemi ligjit, t'i bindeve regullave të përgjeshme cilat neve na i vendosë shteti në të mirën tonë. Kjo është çështje variabile, për arsye se shtetet ose shoqëni zakonisht shkojnë, janë në një proces të definimit të vetvetes. Do të thonë, na mas luftës kemi qenë një shoqëni shumë kaotike, edhe kjo është si pasojë një lloj traume psikologjike e kolektive si rezultati luftës. Mirë po pastaj ka filluar një farë lloj definimi i vetvetes, një farë lloj formimi identitar i vetvetes sonë si shoqëni, edhe e ka ngritë jashtëzakonisht shumë vedijen e shtetasve për respektimin e ligjit, jo si një detyrim i dhunshëm nga lartë, nga autoriteti suprem i pakontestueshëm dhe armiqësor, siç është përjetuar në të kalurën nga pushteti jugosllav dhe serb, mirë po si një lloj domosdoshmërie dhe nevoje që të ketë një harmoni, të ketë një stabilitet, të ketë një zhvillim ekuivalent për gjithë shtetasit e këtij vendi dhe për këtë qoshni. Pra, mendoj që nëse e shohim edhe me prizmat të asaj se ku kemi qenë para 23 vjetëve, edhe me prizma se çka kemi përjetuar nga periudha e gjatë e represionit, sidomos të 20 viteve të fundit në periudhën e Jugosllavisë, atëherë mendoj që jemi shumë mirë, shumë përpara, dhe kjo mu më lënd për të besuar dhe shpresuar se kjo lloj hark, ky hark i përmirësimit do të vazhdojë të ngritet, dhe padyshim ne gjithmonë si shtetas dhe si individ këshëshi nuk do të jemi të kënaqur, gjithmonë do të gjejmë hapësirë për përmirësim, për kritikë, për vërejtje, për reformim. Mirë po, nëse jemi realist dhe bëjmë një farë lloj krahasimi realist me shtetet në rajon, mendoj që kjo vedi është jashtëzakonisht e lartë, është në nivelin e shteteve cilat nuk kanë pasur tranzicione të mëdha dhe kanë pasur një farë lloj tranzicione të lehtë dhe një lloj transformimi shumë stabil nga një sistem në sistemin tjetër, sikurse për shembull Maqedonia e Malizi. Ta shkova këtë pyetje me qenë se pikërisht këtu ndoshta është ka hapësirë për diskutim. Duket që sigur raporti i qytetarit në kontekstin e demokracisë i qytetarit tonë është ende jo mjaftueshëm i konsoliduar sa duhet, raporti i tij me institucionet e shtetit, ndoshta do duhej që të investonim pse jo edhe në brezat e ri, qysh në bankat shkollore ta kultivojnë një lloj kulture për raportin e tyre me shtetin. Po padyshim, edukimi është shumë e rëndësishëm, për arsye se mbi bazën e edukimit rreth asaj se çka është e mirë, çka është e keqe, çka është vlerë, çka është antivlerë, vlerë çka duhet të respektuar dhe çka nuk duhet të respektuar. Atëherë padyshim që gjeneratat e reja ndërtohen mbi bazën e këtyre principeve dhe ato principe rëndësohen, lëshojnë rënë në personalitetin dhe karakterin e tyre, dhe kjo padyshim që pastaj në të ardhmen ndikon që ata të kenë një raport shumë të rregullt dhe të disiplinuar rreth asaj çka është e lejuar dhe e palejuar. Pra, nëse brezat e ri edukohen që nuk duhet me vjedh sepse dënohesh, duhet me prit derisa del gjelbërta për të lëvizur, duhet lidhesh në veturë. Gjitha këto injektohen në psikologjinë e gjeneratave të reja dhe pastaj edhe raporti i tyre do të jetë shumë më korrekt sa i përket respektimit normave përgjithshme ligjore, sepse ata fëmijë, qysh në fëmirinë e tyre të hershme, do të injektojnë këto parime të raportit respektuos ndaj normave publike. Tash kjo varion edhe prej kjo padyshim që rolin e përveç familjes dhe edukimit familjar ka dhe shkolla, sepse mësuesi nuk është vetëm mësimdhënës,
është edhe një lloj edukatori plotësues, i asaj cilën nuk e jep prindri ose nuk mund t'i jep prindri sepse lidhet edhe me diturinë që na jep në shkollë, e jep në shkollë. Andaj që padyshim që ne para se me i ndërtu fëmijët me këtë frymë, duhet t'i ndërtojmë vetë studentët, nxënësit, mësuesit, arsimtarët, që ajo pastaj të reflektoj edhe tek nga formimi i tyre të reflektoj inspirimi i nxënësve për me pas një lloj raporti shumë respektuos ndaj ligjeve. Sepse tani është edhe rëndësishme se nëse kemi një çështje të tillë që ja bëjmë shumë qartë të ndaluar rrugët e gabura, rrugët e edukurive dhe fenomeneve dhe veprimtarive të cilat e dëmtojnë dhe rënojnë familjen, individin dhe shoqërinë, vjedhjet, grabitjet, narkotizmi, veprimtaria me narkotik, etj. Padyshim që pastaj ajo vetvetiu e përmirëson edhe të armën asaj shoqënie. Shumë e qartë. Le të kthehemi pak në retrospektiv. Padyshim ti veç i ve disa premisa të asaj kuptimin e kalimit të edhe tranzicionit të sistemit drejtësisë prej ish sistemit jugoslav. Krahas kësaj, ne kemi trashëguar një klasë, si thush, të juristëve, të gjyqtarëve, të prokurorëve, pastërtia të cilëve shpesh është vënë në dyshim, po në këtë kontekst është tash, kur po flitet për vettingun si proces, a ka ndodhë një farë lloj vettingu në njërë të natyrshme, a është zëvendësuar ajo klasë e juristëve, avokatëve, gjyqtarëve, prokurorëve për shkak të vetë moshës, apo vjen një brez i ri i juristëve me një botëkuptim të riformësuar rreth të drejtës? Po, padyshim. Përgjigjem po jap fillimisht pjesës fundit të pyetjes, po vjen një gjeneratë e re, një gjeneratë e formësuar në demokraci, një gjeneratë me mentalitet dhe mendësi shumë më të hapur dhe pranuese. Dhe thot një gjeneratë e cila nuk është ndikuar nga mendësia komuniste jugoslave, shumë refuzuese dhe vetlavduese. Kjo gjeneratë e re padyshim që e sjell edhe një mentalitet dhe një frymë të ri të funksionit dhe raportit të ushtruesve të funksioneve ndrejtësie me shtetin, po dhe me individin. Natyrisht që i ka secila të mirat e saj, për arsye se në kohën jugoslavisë padyshim që shkollimi i lartë ka qenë shumë kualitativ dhe ka prodhuar një elitë jashtëzakonisht profesionale, e cila ka prodhu ato që ka qohë mina, e ka prodhu doktrinën, ose jurisprudencën e duhun, ose jurisprudencën më të mirë në këtë sistem të drejtësis dhe komplet për shkencat e drejtësis. Mirë po, kjo po zëvëndsohet në kuptimin për shkakt moshës, nuk po zëvëndsohet për shkakt për procesit vetingu, pra mosha për bënd që pak të ketë në të mbetur në sistemin dhe vetë cërët kanë punu dhe para 25 ose 30 vjetëve. Kjo është për shkak të moshës. Kurse sa i përket vettingut, vettingu është një proces i rëndësishëm, mirë po unë personalisht mendoj që i ka dhe disa mangësi në këtë proces, për arsye se edhe pse kam qenë, jam parimisht për të pasur vetting, është sepse ne duhet të shojmë gjendjen ose veçorit e shoqënisë tonë dhe të kalurës tonë, për të bërë një vetting dhe për të verifikue prej ordin e pasunis, ne dim që si shoqëni kemi funksionu shumë edhe për mes asaj që quhet transakcion ose ekonomi jo formale, pra ndimat nga jashtë, ekonomia jo formale. Po kemi ndërtu ato që është fillestare për të mbijetu, ndështë edhe për mes ndimave të pa justifikuara. Pra ndaj do tjetë, mund tjetë shumë problematike të definohet se me të njëtin kriter cili gjyqtar ose prokuror me të vërtet ka arritur që të fitoj ato mënyrë ndeshme, mirë për nuk mund të argumentoj, ërse arsytoj, kurse mund të ketë edhe gjyqtar dhe prokuror, ose odhesh të këtyre institucionet cilë pa dyshem ka një kësasi të pasunis që nuk mund të jetë ndimes për një themelim minimal të egzistencës dhe të konstituimit familjes brenda të ambienti, kështu që do të jetë problematike për të zbatuar në praktikë. Mirë po, unë e mendoj që procesi i vettingut në esencë më e rëndësishme është ndryshimi i politikës së krerëve të këtyre institucioneve. Pra, ligji për këshillë prokurorial
i cili është në proces të miratimit, është në pritje në kuvend, ka kaluar mirë, por është dërguar një dispozit në gjykatë kushtetuse, është shumë i rëndësishëm sepse ndryshon përbërjen e këshillit prokurial dhe rrjedhimisht e bën shumë më diverse dhe shumë më demokratike përmbarjen nga shumë elementë të shoqërisë, edhe njëkohësisht e bën kontrollin shumë të fuqishëm të jashtëm dhe njëkohësisht politika saj nuk do të jetë unipolare, pra vetëm ajo që e vendos udhëheci i saj dhe gjithë tjerë do t'i nënshtrohen dhe kësaj kjo jep shpresë që nesër në krye të institucionit më të rëndësishëm drejtësisë, me këshilli prokurial të vendosen individ të cilët janë të dershëm, profesionalisht shumë të aftë dhe të guximshëm për të ndërmarrur reforma në luftimin e kriminalitetit lartë politik dhe ekonomik. Unë mendoj që ai është kryeministri i drejtësisë, edhe nëse këto parametra përmbushen, pa dyshim që gjitha trofet të suksesit nga udhëheqja e suksesshme politike institucionit prokurisë në nivel shtetënor, këto trofej do t'i festoj dhe vetë qeveria Kosovës si rezultati një reforme suksesshme, çdo qeveri, pa dallime politike, çdo qeveri në rast luftimit të suksesshëm të kriminalitetit lartë ekonomik dhe politik. Pra, nuk duhet ta shohim vetimin si proces shumë të komplikuar. Qofse ka ndryshime në pozicionet e krerëve të institucioneve, të gjyqësisë dhe të prokurisë, të gjyqësisë vetë se kanë filluar reformat pozitive, qoftë në këshill gjyqësor, po edhe në gjykata, mendoj që ekziston një farloj psikologjie e menjëhershme në nështrimi dhe dorëzimit të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve që jenë brenda ose nën hierarkinë dhe nën drejtimin aty në udhëhecve që të punojnë sipas parimeve dhe sipas drejtësisë. Keni pas rast në përcjell për afër procesin? Po, kam qenë kurështar, kam qenë edhe kam tentu që të jap edhe ekspertizën ose mendimin të jam profesional lidhur me këtë proces. Unë e këtu e shon njën, edhe kjo pa dyshim që mundet me bo ndryshimin e badh, të asaj që të ne nuk bo, sepse tek ne nuk ekziston një problematik e madhe, e refuzimit të rasteve, ose më mirë me thonë, e gjykimit të gabuarve, të çështjeve, të niveleve jo shumë të rënda. Pra nuk ekziston problemi në nivelet e rënda të leta dhe të mesme, vepra penale të leta, apo vepra penale të mesme në kuptimin e peshës dhe dënimit. Mirë po, problemi ekziston tek nivelet e larta, tek grupet kriminale, ekziston tek organizatat politike, tek individet e fuqishëm në jetën politike dhe ekonomike. Në këtë rast, kjo është problemi cilën e ka përcjell Kosovën dhe e cila e ka dëmtu jashtëzakonisht shumë edhe imazhin e Kosovës në procesin e ndërtimit saj si shtet, për arsye se ne e dim kryetarët e komunave të rratisur, kryetarët e komunave të cilët kanë punuar me sistem kaubojve, do të thonë sikurse në Shtetet e Bashkuara në shekullin e 18. Edhe kjo e ka vendosë Kosovën në një pozicion ku individi është maj foqeshëm se shteti. Në moment kur ne e kryojmë bindjen që shteti është maj foqeshëm se individi dhe asë kosh nuk është mbi të, atër pa dyshim që shteti do të amara dhe një hap tjetër transeshëm drejt suksesit reformave të sojnë në sistemin e drejtësisë. Dhe ju i një optimist që kë proces do të rezultoj me gjërat mira? Po, vullneti politik i qeverisë ekziston dhe ajo është dëshmu për mes miratimit ligjeve, posa që është ligjit për këshillin prokurial, dhe në qoftë se arrijet, edhe si pas rekomandimit ose opinionit Venecias, në qoftë se arrijet që të bëhet ndryshimi dhe transformohet mënyra se si funksionojnë udhëheqja e këtyre organizatave, ose këtyre institucioneve, kyqe në politikin e përgjeshme dhe në drejtimin e institucionit prokurisë, pa dyshim që Kosova mund të përjetoj momente shumë të rëndësishme në luftën ndaj kriminalitetit lartë ekonomik dhe politik. Sa ty mungon, na nuk kem problem për mi dënu njerës që vjedhin, që grabitin, që i rahin gratë ose burrat, që shesin narkotik, veprat që mashtrojnë e tjere. Dëma, nuk kem problem me këtë kategori, na kemi problem, këta nuk janë të pakapshëm, këta nuk janë të amnistuar, këta nuk janë të shpëtuar. Mirë po, problemi ma i madhë që ndronë me ata të nivellit lartë.
Dhe shteti i fort këtu e tregon forcën e saj, dhe më nësë shtet ligjor. Do shta ne i perceptojmë njërë të gabu me disa prej shatjeve, po si do qoftë, a duket sigur këto përplasjet dërmjet Ministrisë Drejtësisë edhe Këshillit Prokurorial, Këshillit Gjithësor, që është dollën së fundi edhe në përmjet medjave. Janë shenja që me gjithat po bëhet diçka në këtë drejtim? Mendoj që do t'i ndajmë si tema, nëse përplasja ka të bëj me qashtin e dhunimive, sidomos 11 vjeqarës cila 4 nditur njëve, si shëshni, do t'a ndajmë sepse është meritoni të trajtim më ndryshe, nga se kritika mund t'jetë pjesërisht e drejtë, në qovë se po tash po dalin të vërtetat që edhe në qënë djetora jë është dhënu, policia ka pasur informacion, prokuria ka pasur informacion dhe nuk ka vepru. Qovë se nuk ka vepru dhe ajo vajzë, pas taj prap është bërë objekt i dhunimit nga një grup i arshëm, i të miturëve dhe të rriturëve, pa dyshem që dikur do t'ja përgjësi, jo vetëm përshkak pasojave dhe traumave të rjetësore që do të pësoj në mdhe vjeqare dhe familja saj, por edhe përshkak të moskryrës e detyrave si pas obligimeve që i kanë bas ligjit. Pra, pa përgjeshmëris dhe neglijenësës shtuar, e cila në këtë rast përgjeshmëria këtheja dhe brenda natës arrestohen gjitha të adhët qeshorit, që të regon që prokuria ka mundër të veproj, dhe mund të veproj vetëm pasi dhe veprimi tyre është bërë vetëm pas reagimit madhë të opinionit publik. Pra, nuk kanë drejtësi konsistente. Ka drejtësi vetëm momentale. Sëtë është e ndjeshme që është janë ngacmime dhe kush do që po lajmëron për ngacmime për para 10 viteve, ta shpja arrestojnë. Që dhe mon është një farloj e reagimi euforik, nuk është një reagim racional, dhe më thonë edhe institucioneve, dhe nuk do të ndërtojmë në një raport tjilë kashi obligimeve tona për respektimin e ligjit. Do të ndërtojmë një raport konsistent dhe të peshojmë me peshen e saj se cilën qështje. A kurse saj përket, përplasjeve natyrave të tjera, me këshillin gjyqësor mund të ketë përplasje për shkak mos pajtimit për ligjit pagave, që i ullet paga gjyqtare, për cila thune me ndoj që pa dëshim që do ndikoj negativisht dhe ka shansi një numëri madhë edhe ta lënë vendin e punës dhe shumë do tjetë e rrezikshme, sepse ashtu kështu sistemi gjyqësor është në krizë sa i përket vënimit të trajtimit lëndë dhe jemi shumë e vënej, si dhe mos lëndë civile 4 vjetë, 5 vjetë, dhe më honë jemi me një krisë cilën tentoj me të i kalu dhe me stabilizu e periudën, që pa dyshim që kjo ndikon mas pastaj zhvillim ekonomik, sepse ndikon edhe të politikat investive, kërë shohen që 5 vjetë vënohen lëndët saktume, jenë përplasje natyra vëndryshme, kurse me këshirin prokurial është përplasje edhe përshkak të qasjes që ka pas dheri më tani lidhur me përgjësi me realitetin e drejtësisë dhe detyrimet cilat i kanë për pasur një politik shumë atë fëqishme të luftimit, krimit lartë, ekonomik dhe politik, cilë nuk e kanë bo. Dhe ma nuk e kanë bo dhe hecet e kalumë dhe kjo e ka... Në realitet jo vetëm që nuk e kanë bo, po dhe i kanë fshehur rastet e caktume, kanë amnistu individ caktume, kanë dhonë informacionet cilat i kanë prishur hetimet, dhe më thonë, kanë shitur informacione për individ, për krerë caktumë, për hetime caktumë, kanë prishur hetime dhe një kosisht e kanë dëmtu shumë edhe punën, edhe kredibilitetin, edhe besimin, jo vetëm të popullit, por edhe të shteteve të huja ose organizatave ndërkombëtare cilat e monitorojnë gjendjen dhe këto institucionet të drejtësisë. Prekom shkollazi çështjen e sistemi të arsimur dhe si të thush ngritjen e vetdijes së qytetarëve në raport me sistemin e drejtësisë, në raport me rëndin dhe ligjin. E kam të lexuar dikund si, po më kam mbet në kokë një farë postulati, thotë që mës shumë t'i prodhojmë, si të thush, të diplomuar në fushën e drejtësisë dhe ekonomisë, mirë po në këto dy fusha i kemi punët më skeqësi. Andosht ashtë kjo që po thua ti, kuadri egziston, mirë po do kohë dërisa të rehabilitohet e të ikë, si me thanaj, brezi që ka pas koketime edhe me politiken edhe me... Po, mendoj që
problemi nuk është që sasia nuk prodhon në këtë rast kualitet. Sepse Universiteti Prishtinës mendoj që mund nxjerr student shumë kualitativ, në atë kuptimin shumë mirë të formësuar, cilët mund të shërbejnë të gjitha profesioneve në drejtësi, mirë po problemi është struktural. Çka nuk kuptoj me këtë? Mendoj që ne si shoqëni nuk kemi ndërtuar një sistem të drejtësisë të duhur që njëkohësisht ata individ të nënshtrohen ligjit, të respektojnë ligjin, po dhe njëkohësisht në vetveten e tyre të kenë edhe një formë morale i cili i bë boll të gjitha joshjeve për korruptim etj. Pra, problemi i korruptimit si fenomen nuk është problem individi që pastaj kthehet në problem social, sepse individet pranojnë të korruptohen, pranojnë të nënshtrohen. Edhe në këtë rast problemi është që filtrat moral të individëve nuk ka kanë pasur institucionet e drejtësisë as mekanizmin e duhur për të mbikëqyrur ata, se cila është çështja e tyre, çfarë raporti kanë me individ, pastaj të mbikëqyrin se cila është shoqëria e tyre, si po çfarë vendime po nxjerrin në raste të caktuara dhe pastaj mbi bazën atyre vendimeve se sa herë rastet piu kthehen nga gjykata shkollës dytë të marrin masa. Sepse në qofë se një individi i kthehen vazhdimisht rastet cilat kthehen në skandale publike dhe pastaj kam pasoja sepse individet mund të ikin në qofë se ti për shembull edhe i merr vendim për të liruar nga burgu, atëherë pa dyshim që institucionet është doshur që të krijojnë një mekanizëm përmes të cilët dënohen ose sankcionohen individit. Por mungesa e kësaj dhe mungesa e vullnetit të përgjithshëm dhe politik, para arsyes se politika deri më tash, deri në ardhin e kësaj qeverie, e thëmë me plot përgjithësi, gjithmonë ka ngaru fuqishëm për të kap institucionet e drejtësisë. Dhe është evidente, të gjitha institucionet. Do thotë, jo vetëm udhëhecit drejt kryetarët e gjykatave dhe kryeprokurorin dhe kryeprokurorët e degëve etj., po edhe procesmbajtësit, edhe zyrtarët ligjorë thjesht gjykatës kanë qenë pjesën e procesit të montuar të përzgjedhjes politike. Edhe pastaj si rezultat i saj ata individi kanë shërbyer këtyre regjimeve dhe shërbimi ndaj tyre ka qenë shërbim me privilegje, shërbim me drejtësi selektive, shërbim me padrejtësi. Do thotë kanë i ndërzuar në shërbim dhe si rezultat i saj shteti i on deri në këtë periudhë, domethënë ka prodhuar skandale e afera e manipulime, e vjedhje të buxhetit, e vjedhje nëpër projekte publike, pa numërta të vazhdueshme të hetuara dhe të zbuluara nga gazetarët, hetues investigues të paraqitur në media, mirë të argumentuar pa asnjë mos nga institucionet e drejtësisë. Pra, problemi ka qenë te koka. Nuk është problemi te sasia, sepse për shembull sot ekziston fatmirësisht domethënë Këshilli Gjyqësor ka bërë një reformim shumë të madh për zgjedhjes së gjyqtarëve të ri, zyrtarëve të ri, ligjorëve të bashkëpunëtorëve të ri. Pra ka dalë gjenerata e fundit tash që është vënë shërbim, ka dalë pas shumë vështërsive të mëdhaja me testime shumë të rënda dhe me testime shumë drejta, të cilat bëhen aty për aty dhe janë shumë transparente dhe nuk ka parregullsi dhe eliminim të individëve drejt. Çka prodhon ajo? Ajo prodhon një gjenerat shumë ata profesionalisht, e cila i shërben këti sistemi. Njëkosisht ne kemi pasë të kalumen edhe generatat cilat kanë qenë të pafta, po njëkosisht kemi pasë generatat cilat kanë arë si rezultati marveshjeve caktume politike dhe pasta janë vënë shërbim të organizata politike dhe kriminale. Dhe shteti ka ardhur në këtë gjendje cilën dhe më thonë i kemi ato kujtimet ose memorjet e shumë rasteve cilat e përshkruajnë se sa i dopt ka qenë sistemi drejtësisë, duke ditë si kanë ikë njerëz, domthonë kanë ikë edhe prej spitaleve, ju kanë ikë para gardianëve, domthonë kanë qenë shumë të fuqishëm, pa fuqishëm institucionet e drejtësisë. Kurse sot shteti po e merr një trajektore të madhe, shumë atë pozitive, një trajektore të mbikëqyrjes shumë të madhe publike dhe mediatike, dhe se rezultati i saj me forcimin e pushtetit politik, domthonë me një raport shumë atë ashpër ose shumë më të rrept ndaj gjithë institucioneve publike, është rritë vedia dhe frika e secilit që të ketë një
një liri të madhe të manipulimit, të shkatërimit të hetimeve, të fshehjes ose mbulimit të aferave korruptive të nivelit lartë. Dhe ju mendoni që kjo qeveri nuk e ka tendencën për të kontrolu, si be thonë? Sistem? Jo, mendoj që jo, deri me tash jo, gjithmonë flasë deri në këtë moment, e e përshtypjen time nga observimi im ofër lëvizjeve të reformave dhe proceseve të reformave në këto institucione, mendoj që jo, nuk ka qëllim dhe nuk ka politik të zëvendësimit, pra politika të ndërrojmë të tyre me tanët, dhe kjo është shumë pozitive, është një moment shumë i rëndësishëm në politikën tonë, edhe është i rëndësishëm edhe për institucionet tonë drejtësisë. Sot janë shumë të lira, jo vetëm këto institucione, po shumë institucione të tjera janë të lira në menaxhimin e lirë të detyrave të tyre brenda tyre institucioneve. Dhe mendoj që ajo çka i duhet vendit është që elementet cilët i kanë shërby jashtëzakonisht shumë pushteteve të kaluara, jo vetëm kuptimin politik, po në kuptimin e shërbimit përmes favoreve dhe keqpërdorimeve të detyrave në favor të tyre dhe grupeve kriminale, duhet të largohen përmes tyre reformave, përmes këtyre ligjeve, përmes vettingut, dhe pastaj të vijnë në pozicione tilla individ cilët pa dyshim që nuk e kanë vetëm aftësinë profesionale dhe guximin, po e kanë edhe pastërtinë morale, sepse sot morali në institucione është shumë e rëndësishëm. Një filozof francez thotë, sot përqind popujt të lumtur ju duan shumë njerëz të ndershëm sesa njerëz të ditur, sepse njeriu mund të jetë i ditur, po mund të jetë edhe i djallëzuar, kurse po të jetë i ndershëm, pa dyshim që djallëzia do të mbyllë dera, dhe në këtë rast shtetit ajo që nuk i duhet është djallëzia, pra tradhtia ndaj shtetit, tradhtia ndaj detyrës, tradhtia ndaj drejtësisë, kryerja e detyrave të duhur, kryerja detyra me drejtësi për ato raste të cilat paraqiten të gjitha niveleve pa asnjë lloj selektiviteti. Si ke parë debatet rreth Shamis? Ju me sa di keni qenë pro largimit të atij udhëzimit administrativ edhe ose ndryshimit të nenit ku e sankcionon çështjen e Shamijave. Po. Që një kohë gjatë, dhe më në kemi bo përpjekje si aktivist, si avokat, që tentojmë të bindim që duhet të heqin, për arsye se kjo ka qenë një premtim politik, po dhe po të mos jetë premtim politik, kjo dispozitë është e kundërleshme me ligjin mbi arsimin dhe me kushtetutën e Republikës Kosovës, për arsye se nuk mund cënohet e drejta në arsim në asnjë mënyrë, është kategori e mbrojtur, si dhe në bazë të kushtetutës nuk mund cënohet e drejta manifestimit besimit. Pa dyshim që është dëshpruese për neve, që qeveria ka marrë një vendim të tillë. Ky debat është kthy fatkeqësisht në një debat identitar, jo vetëm një debat me Shamin, por një debat sikur që e ardhmja identitare e Kosovës përcaktohet nëse i jemi pro Shamis, e cila nuk nënkupton një numër i madh i cili do të jenë prezente për shkolla dhe kundërsoj, thua që ai do të jetë edhe simboli i përfaqësimit ton në flamurin ton kombet e bashkuara organizata ndërkombëtare, është mendoj që është shumë i gabuar, është debati tep jashtëzakonisht i stërzgjatur dhe i panevojshëm, por si rezultati dështimit politik sa qeverie për ta mbrojtur me drejtësi gjitha kategoritë. Ajo që ka mua më lëndëshëm si qytetar, po dhe si aktivist, është që kjo qeveri nuk mund të ketë drejtësi selektive, do të thotë nuk mund të japë maksimumin për dhënjën e drejtave disa kategorive të marginalizuara, cilat nuk pranohen nga shumica popullit, kurse njëkohësisht të ketë një politikë persekutuese ndaj atyre cilët e kundërshtojnë këtë frymë, e cila është frymë e formimit moral, një pjesë të madhe të shoqërisë. Dhe e dyta është që kjo selektivitet i refuzimit të vendosjes drejtësisë për një kategori e cila nuk është shumë e madhe, e cila i prek,
nuk i prek një kategoritë modhe, tregon që selektiviteti tregon një padrejtësi shumë atronë sësa padrejtësia klasike, sepse padrejtësia klasike i prek gjithë dhe gjithë e dim që jem duke u luftu, mi po kur ka selektivitet kjo është ma e rëndë. Unë shpresoj që të reflektoj kjo qeveri, për arsye se në qofë se nuk reflekton, pa dushem që nëjësër kjo vetë se besoj që është dërgun gjukate dhe pa dushem që gjukatat e kanë obligim që ta anullojnë këtë akt administrativi cili pa dushem që është i kundërleshëm. Dhe ata e din që nëjësër kur do që Kosova bëhet pjesë e Këshillit Evropës, pa dushem që do të humnin qëfar do lloj rastin në gjukatën e Strasburgut, si dhe gjykata vetë që ka vendosur edhe standard dhe edhe për kategori tjera sa i përket shamis, edhe atë për vajzat ose fermat cilat punojnë në institucione publike, sikur se në polici cilën e kemi rastin e formës prerë, në cilën e ka konsiderut pa leqëm largimin nga organet e policisë për shkak shamis. Më që përmande aktivizmin, dështë me të ashtru edhe një pyetje rreth një aktiviteti pjesët cilët jeni edhe ju, Prishtina Talks, nga erdhe ideja, pse ato figurat të ftuara edhe qëka keni në plan në të ardhme me rrëth këti aktiviteti? Po, Prishtina Talks është një projekti, një grupi ju formal, JAP, të një 30 vullnetarve nga gjithë Kosovë, cilët bashkarisht me vetë financim, i kemi ndërtojmë disa projekte cilat punojmë vetë. Mënyrë krejtë vullnetare? Mënyrë vullnetare, në shërbim të shoqërisë dhe komunitetit. Prishtina Talks është një projekt i cili synon që të promovoj figura dhe individ, dhe figura dhe tematika të nevojshme dhe aktuale për shoqërinë, nga gjithë orbita shqiptare, por edhe me gjërë, gjitha shtetet shqiptare. Dhe në këtë rast kemi bo një përzgjedhje të tillë që të sjellim, dhe më thonë, tematika cilat janë shumë të rëndësishme dhe janë treja për nga këndi i trajtimit dhe për nga mënyra e perceptimit atyre tematika nga folësit. Dhe në këtë rast, mendoj që është dërisi për shoqërinë tonë, sepse Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Mali, Zi dhe Diaspora ka shumë të rinë dhe të reja, intelektual dhe intelektual në zhvillim e sipër, në formim e sipër, cilët mund t'japin shumë nga fushat e tyre të studimit dhe nuk janë të njohur në shoqërinë tonë. Nuk janë të promovuar në shoqërinë tonë. Fatkesisht është temë vete, kjo sot na e dim që media, mainstreami i medjave, sot nuk dëshiron tema cilat shtjellohen kuptimin e thellë intelektual ose kuptimin e thellë tematik, të vetë përmbajtjes së asaj teme, e cila mund të jetë e rëndësishme për shoqërinë ose një kategori e shoqërisë e cila është interesuar për to, mirë po promovon individ dhe tematika cilat më shumë sillin ajo që quhet shkëndija ose atraksione emocionale të reagimit, përplasje, sharje, etj. Pra media është zëvendësu, nëse pas luftës, domethënë media ka qenë mbuluar, ose edhe parlamenti edhe media, përgjësi jeta publike ka qenë mbuluar nga akademikët e lidhjes demokratike, nga akademikët e tjerë, nga njerëz që gjithë kanë qenë doktor shkencës, të vërtet, do thotë, edhe ka pasur nivel të lartë trajtimit të tematikave, gjitha fushave, se zhvillohet me pseudo-intelektual, me njerëz pa integritet, pa dignitet shumë cilët, dhe më thonë, nuk promovojnë asgjë, promovojnë vetëm antivlera, dhe më thonë, muabete, lafe, koti, cilat vetëm e rlëndojnë dhe godasin njërë zakonisht keq, dhe më thonë, psikologjinë dhe mendjen individit, që gjina kemi tentu që këto individet, intelektualet ose intelektualet në formim e sipër, ti promovojnë cilat kanë personalisht vlera individuale dhe cilat mund të najapin shumë nga fushat e tyre të studimit, të fushave të ndryshme dhe njëkohësisht japin shoqërisë, pasi që projekti synon që përpos pjesëmarrjes fizike të individëve cilat dëshirojnë, përpos pjesëmarrjes në Zoom, ata cilat jetojnë në shtetet e tjera apo në shtetet e tjera, ne gjitha këto do t'i postojmë në kanalin tonë në YouTube dhe pastaj do të transkriptojmë dhe do të kthejmë në temat cilat mund të lexohen në portalin ose në faqen e Prishtina Talks.
Sa ndikojnë këto, për më ndërlidh edhe me çështjen edhe një herë të shamis, sa ndikojnë këto lloj aktivitetesh në ngritjen e vetëdijes, edhe në debatin e përgjithshëm, në lidhje edhe me temat që na shfaqen aty para ty, domethënë sa ndikon në ngritjen e vetëdijes së qytetarëve, edhe e krejt kjo a flet në një farë mënyrë për një emancipim të pse jo edhe të bashkësisë më të madhe të qytetarëve, bashkësisë të muslimanëve? Po, pa dyshim. Kjo përveç se nën kupton emancipim, kjo nën kupton një vetëdijsë për nevojën e ofrimit të pikpamjeve tona, tyre, intelektuale, profesionale, botëkuptimore, identitare, politike, etjere, etjere, në tema cilat do të trajtohen, pra një mendim i cili synon që t'i prek ata cilat janë t'interesuar dhe një kosisht të kuptojnë edhe të tjerët se cilat janë pikë pamjet e individve caktuar për tematikat caktuara, pa dyshim që qëllimi është shumë pozitiv, është shumë fisnik, dhe të është që të përmirësoj kualitetin e diskutimit dhe nivelin e trajtimit të tematikave intelektuale, profesionale në Kosovë përmes një modeli të tillë dhe njëkohësisht ketë një përfitim shumë të madh nga masat, nga individet cilët janë të interesuara që të mësojnë dhe të përfitojnë lidhën me këto pikpamje të ndryshme ose shumë atë të zgjeruara ose shumë atë veçanta, sepse mund të ketë burime të ndryshme. Për shembull, ne kemi trajtime historike të periudhave të modernitetit osman që vinë nga historian ose osmanolog të rinj, cilët këto mësime ose këto dhëna të reja historike na sjellin nga arkivat e perandorisë osmane, cilat ose nuk kanë qenë të gjurmuara nga historianët e mëparshëm të trojës tona dhe se rezultatet e saj sjellin të vërteta dhe interpretime të ndryshme të vërtetave, cilat deri më tani janë plasuar nga historiografia jonë. Kështu që këto janë shumë jo vetëm të rëndësishme, po janë edhe risi të mëdha për shoqërinë tonë. Andaj qëllimi jonë është që të prodhojmë një dimension të ri të trajtimit të tematikave të tilla dhe pa dyshim që presim që do të ketë ndikim pozitiv tek shoqënia në përgjithësi. Unë të falenderoj shumë që ke gjetë kohë për këtë bashkëbisedim, të urej suksese ty dhe bashkë me grupin për projektin Prishtina Talk. Faleminderit shumë. Shpresoj që t'i kemi edhe herat e tjera sa ardhë që të na shfaqet nevoja për t'i trajtu këto tema mjaftë ndërlidhshme për cilat ndoshta kemi nevojë të dëgjojmë prej profesionistëve më tepër. Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe për ty.